Një qytetar nga Korça ka denoncuar në media dhunën e ushtruar nga një efektiv policie i Kufirit, i cili e kishte akuzuar se i ngacmoi bashorte. 59-vjeçari Ilija Terolli ka rrëfyer të gjithë ngjarjen, si dhe ka kërkuar të merren masa, pasi në të kundërt ka paralajmëruar se do të bëjë vetë gjyqësi. Sipas tij, efektivi i Kufirit Gjergji Gjorgji ka kërcënuar edhe familjarët e tij. Duke erdhën më thamë ti Ilir, amshori gruas teme, i tha. I thashun çe ke këtë fjalë sikur më rat tërmali mbi kokë. Unë ka 15 vjet që njihem me ty dhe hajde ta sqarojmë, i kam thënë, vëm në gruaja të sqarojmë nëse ashtu ti mua të më ekzekutosh. Duke vajtur ajo më godet mund në sy, rash për dhe pasaj më futet edhe me shqelma. Në turim ka thyer edhe undën dhe syrin akoma edhe sot po bëj 3 javë dhe nuk e kam shikimin e duhur. Dhe pasi kam dalë nga spitali pas 4-5 ditë më ka erdhur në shtëpi. Dhe në qofë se nuk ma falë tinë, do të shikoj më ka bërë presion gruas dhe nusës të djalit. Unë kërkoj që të zgjidhet kjo gjë me drejtësi. Në qofë se ashtu pasaj do të zgjidhet vetë unë familisht. Do arim gjerë në skandal, do arim në vrasje me këtë person. 59-vjeçari ka treguar edhe momentin që u bë shkak për këtë konflikt, që si pas ti, ka nisur pas gjestit që ai ka kryer për të qerasur bashkëshorten e efektivit Gjorgji. Unë për ik nga për në Athinë, kisha punën teme. Në pavajtur në Kostur është një kantinë. Ati e morëm nga një hamburge për të ngrenë. Vinë gruaje këtia me një tjetër, nuk e një matë vajzën tjetër. Edhe merë dy kafe, më fleti lirë qarben, mirë i thimë, sti si e. Më thotë, i themë unë të t'i paguaj unë, i ke të paguara këto kafet. Jo falim derit i lirë, më thotë, i kam të prishora, kjo mua betje. Ajo iku në punën e saj, unë i ka në punën teme. Ilir Terolli ka pohuar gjithashtu se ka pasur ndërhyrje të shumta që ai të tërheqi denoncimin, madje i kanë ofruar edhe para. Sipas tij, për çështjen është në dieni dhe shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat, por nuk kanë marrë asnjë mas për efektivin Gjergji Gjorgji.